Kemi gjithmonë drejt për drejt, ora 2:00 në orën 7:50, minutita jonë është bashkuar si çdo ditë të premte dhe producentja e lajmeve ndërkombëtare Rosalba Bejdo. Mirëmëngjes Rosalba. Mirëmëngjes Olona dhe. Shprehesi Deutsch Rosalba, do flasim për Gjermaninë tani dhe zgjedhjet atje, të cilat prodhuan SPD-n si partinë me më shumë vota. Në fakt, zgjedhjet në Gjermani zakonisht janë të parashikueshme, ndonjëherë edhe të mërzitshme, siç janë dhe gjermanët të parashikueshëm, por këtë herë kanë qenë gjithçka tjetër përveç se të mërzitshme. Edhe në Gjermani ka ndodhur ajo që është vërejtur edhe në pjesë të tjera në vende të tjera të Europës, që është rënja e dominancës së partive të mëdha mainstream dhe rritja e mbështetjeve për partive të vogla. Edhe elektorati gjerman duket se shkon tani përtej, kërkon një agent më të pasur në qeverisje se sa thjesht stabiliteti ai shumë i dashur nga gjermanët, duke mbështetur pra të gjelbrit, kërkojnë politika një veprim të madhë në mbështetje të klimës, veçanërisht pasi provuan në kurriz pasojat e ndryshimeve klimatike pas rreshjeve katastrofike të disa muajve më parë. Kjo i ka dhënë mbështetje dhe i ka dhënë dorë të gjelbërve të Analena Barbok që kanë shënuar 14.7% në zgjedhjet e 26 shtatorit duke u bërë bashkë me FPD-n faktor kyç në përcaktimin e qeverisë së ardhshme. SPD-ja Olaf Scholzit që drejtohet pra nga ish ministri i financave, nga ministri i financave në qeverin Merkel, por që tani e ka thënë që nuk do të bëjmë koalicion me CDU-CSU-n, fitoi 27.5% të votave, pra duke u afirmuar si partia e parë, megjithatë duke lënë pas me një diferencë të ngushtë konservatorët e CDU-CSU-s të Armin Laschet. Ishte një rezultat i pritshëm në fakt, edhe sondazhet i kishin dhënë për parësi SPD-s, duke nxjerr pra në krye, ndoshta për faktin që Olaf Scholz gjermanët nuk votojnë më tani për partitë ose për të qëndruar besnik partive bindjeve politike, duket se votojnë kandidatin dhe mbështesnin CDU-CSU-n, pikërisht sepse kandidonte zonja Merkel për herë të parë në 16 vjet, ajo nuk kandidonte më pra për kancelare dhe duket se kjo ka ndikuar në tkurjet e mbështetjeve për CDU-CSU-n. Ishin gratë ato që më së shumti kanë mbështetur zonjën Merkel në zgjedhjet e kaluara. Kështu që kjo e shpjegon disi të kurjen e mbështetjeve. Armin Laschet nuk ka qenë një kandidat i fortë, është parë që prej fillimit, edhe në debatet e shumta mes kandidatëve për kancelar, është vënë nuk ka spikatur, madje është përfolur dhe është vënë në qendër të vëmendjes për gafa të shumta, ndërkohë që rivali i tij Olaf Scholz është treguar shumë më i vendosur, ka prezantuar një program më të mirë politik, ka qenë më elokuent në debatet që janë zhvilluar. E ka mbështetur dhe fakti që ka qenë ministri i financave në qeverinë Merkel dhe që i është atribuar ekonomia e shëndoshë e Gjermanisë, gjë që i ka dhënë mbështetje pranë zgjedhjeve. Megjithatë, duhet thënë që asnjëra nga partitë nuk e ka kaluar 30% dhe këtë herë për herë të parë në Gjermani nuk do të jetë një koalicion mes dy palëve, por do të ketë një koalicion mes tre palësh, me shumë gjasë SPD-ja është ajo që do të udhëheqë qeverinë e re, por lojtarët kyç këtë herë dhe kështu edhe titujt e gazetave gjermane kishin cilësuar ditën pas 26 shtatorit ka dy pretendent për kancelar dhe dy lojtarë kyç, të cilët nëse nuk dihet ende nëse do drejtohet qeveria nga Olaf Scholz apo nga Armin Laschet, ajo që dihet është që me siguri të gjelbrit dhe FPD-ja do të jenë pjesë e qeverisë së re, pasi mbështetja e tyre është e nevojshme pra për t'i dhënë jetë një ekzekutivi të ri. Por kjo do të përkthehet në një qeveri më të fragmentarizuar sigurisht, pasi secila prej partive ka programe të ndryshme politike dhe në Gjermani në ngjitjen e koalicionit nuk mjafton vetëm dëshira për pushtet, pasi partitë politike duhet të gjejnë terrene të përbashkëta sa i përket programeve politike, madje edhe vetë gjelbrit me FPD-n që kanë thënë që do të bashkëpunojnë, kanë disa kundërshtili dhur me programet e tyre politike dhe duhet të sheshojnë mos marveshjet për para pra se... Me gjitha të, Rosalba, janë ishte shumë interesante dhe ti e ke thënë dhe në raportimet të tua, këto, se me që kemi këtu semaforin, këto koalicionet e mundshme. Tani, e marim e ratë, kjo semafori, sa, ose më sak, cili nga këto... Situash është më i mundshmi. Po, semafori është sepse mban gjyrat e semaforit, i rrezikon. Ka SPD në krye. Ka SPD në krye dhe dy partitë e vogla të gjelbërit dhe FPD-n. Është ai që ka më shumë gjasa që të ndodh, pasi SPD-ja ka nisur bisedimet me partitë e vogla. Ndërkohë që një koalicion tjetër do të ishte koalicioni Jamaika, siç është cilësuar, dhe do të kishte CDU-CSU-n me FPD-n dhe të gjelbrit. Koalicioni tjetër do të ishte quajtur koalicioni Kenya,
dhe ka CDU-CSU-n SPD-n dhe të gjelbrit, me që të ka më pak gjasa të ndosë. Për qartë asia, ta kanë shumë kote lirë me që kanë bërë dhe këto, u ka shkuar mëndja dhe të kë... Është, po sepse ka qenë një fakt pra... intriguese edhe për mediat vetë në Gjermani dendi, sepse në Gjermani nuk ndodhë të ketë rezultatet tila të paparashikueshme mm-hmm. kështu që ka intriguar edhe mediat mënyra se si do të procedohet. Me gjitha të ajo që është e sigur të është nuk do të ketë një qeveri deri në fund të dhjetorit, mm-hmm. Merkel do të vazhdoj të qëndroj në pushtet, ndoshta do të shpresoj që partit mund t'i bëjë një dhuratë për krishtlindje e zonjës Merkel, e cila e ka thënë që po pret me padurim që të largohet. Ashtu ë, nuk po duron dot më, s'ka faj, nuk ka faj. Po. Pra dhurata e saj do të ishte dil jashtë. Dil jashtë, po dhe ti përkushtohet atyre pasionet vetë asaj. Shikoj, mund të thuhet me që jemi tek Merkel dhe ta kalojmë se ti the pak më herët që CDU-CSU-ja, pra koalicioni që ajo përfaqësonte, edhe pse nuk ishte vetë garuese, po thuajse arriti në një nivel me fituesin. Por, jo aq, po të kishe qenë Merkel, mendon, do të kishe kaluar edhe së pëtën? Është një mendim i përgjithshëm në fakt, që prej momentit që kancelarja njoftoi që nuk do të kandidonte, CDU-CSU-ja pësoj rënje të ndjeshme në sondazhe, duke sinjalizuar pra që këpucët e lëna bosh të Merkelit janë të vështira për të mbushur, pra si që thash, Gjermanët nuk votojnë më për partin, votojnë për kandidatin, dhe zonja Merkel sigurisht ishte pika e forte të CDU-CSU-s. Dhe është vërejtur pasi kanë një diferencë shumë të ngushtë të dyja partitë kryesore, por rënja e CDU-CSU-s është shumë e madhe nëse krahasojmë me 4 vite më parë, kur kishte diçka më shumë se 30%, kështu që bëhet fjalë për më shumë se 8% rënje që është rënje e konsiderueshme dhe që i atribohet kryesisht të zonjës Merkel. Megjithatë, meqëse jemi këtu tek Gjermania, Gjermania është një ndër tre vende të cilët po japin sinjale, të paktën nuk e di sa mund vërtetohet kjo, Gjermania, Franca dhe Italia për rikthimin e vizave me vendet Ballkanit. Sa real është ky shqetësim, Rosalba? Fakt pikërisht në momentin kur pritej që Shqipëria të bënte hapa përpara sa i përket procesit të zgjerimit pasi jemi edhe në prag të samitit të Slovenisë që do të mbahet dhe nga ku priten sinjale pra që do të bëhen hapa përpara sa i përket këtij procesi, kanë ardhur disa lajme të këqija në fakt këto ditë nga Brukseli, siç ka qenë dhe ky. Bëhet fjalë për një dokument të brendshëm të presidencës slovene të Bashkimit Evropian, e cila është cituar nga media europiane, EU Observer, ku thuhet pra që vendet tre shtete të rëndësishme të Bashkimit Evropian, siç janë Italia, Gjermania dhe Franca, pra janë skeptike dhe kërkojnë rishikim të sistemit të lëvizjes së lirë pikërisht për shkak të shtimit të kërkesave për azil, të cilat siç thuhet aty kanë qenë të pabaza. Në fakt Bashkimi Evropian ka një mekanizëm që do të frenonte pra dhe do të kërkonte rishikimin e regjimit të vizave, rikthimin e regjimit të vizave nëse vihet të re një rritje prej më shumë se 50% e kërkesave të pabaza për azil, çka është vënë re pra dhe parashtrohet si shqetësim nga këto shtete. Franca përmend veçanërisht Shqipërinë mes 10 vendeve pra që nga ku ka pasur rritje të kërkesës për azil. Kujtojmë që bëhet fjalë për një shtet për Francën që përpara 2 vitesh bllokoi procesin e zgjerimit dhe të antarësimit pikërisht duke u mbështetur mbi argumentin për rritjen e kërkesave të azilit nga vendet si Shqipëria. Mm-hmm. Kështu që është një hap negativ do të thoja, nuk besoj që do të përkthehet shpejt me një rikthim të regjimit të vizave pasi siç dihet ka pasur kritika brenda Bashkimit Evropian për mënyrën dhe për si po procedohet pra me vendet e Ballkanit perëndimor të cilave u është premtuar pra u janë vënë kushtet caktuara të cilat sipas tyre janë përmbushur për integrimin dhe që nuk po veprohet, nuk janë vërejtur hapa para dhe kjo gjë është vënë re në dëm dhe si një është parë si krimi një vakumi mm-hmm. që po shfrytëzohet nga fuqit të tjera si që janë Rusia dhe Kina. Ka pasur në fakt edhe një tjetër dokument të Bashkimit Evropian që është cituar nga mediat pikërisht për faktin në prag të samitit të Slovenisë, është një draft deklarat në fakt që do të komunikohet gjatë samitit dhe që përsëritet prap angazhimi për të përfshirë këto shtetet në Bashkimin Evropian. Megjithatë nuk ka një datë të saktë për konferencën e parë ndërqeveritare pasi shtetet të fuqishme si Franca dhe Gjermania pra janë skeptike për faktin nuk kanë unitet mbi faktin nëse duhet të përfshihen dhe këto duhet të ndërtohen. Megjithatë shpresat janë sepse von der Leyen tha që brenda këtij viti mund të realizohet, megjithatë shpresojmë që nuk ka qenë. Dëgjova gjithë Rama. Si bëhet më vetëm për kafe këtu, por po shikoj në fakt edhe Washington Post që e cilësonte në njërin prej shkrimeve të saj, gazeta pra Washington Post, edhe deklaratën e kryeministit ton që thoshte se si thua hyrja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian po mbahet peng.
nga ato gjëra që po ndodhin pra në BE. Mirë. Është gjithë koha që kishim 8:00. Faleminderit shumë Rosalba Bejdo me të gjithë lajmet e rëndësishme nga Bota për këtë javë. Faleminderit. Faleminderit.